Bene, allora possiamo iniziare, ok? Allora, io ti presento un po' a tutti i nostri amici e colleghi, ok? Sotiam duke folur me kolegën time, Eridan Kellici, psikolog e psikoterapeute po në Rom. Kam shumë vite që jam njohur po me të, po jam shumë po dhe i gëzuar që sot jam duke intervistuar me fjalë nga qasjen e saj, po dhe si punon ajo, dhe të cilat janë po dhe si mas saj pikat e forta, pra po dhe të qasjes po dhe të saj, e tjere, tjere, tjere. Po pra, po dhe më leni pra po dhe që të prezantohet vetë kolegja ime, edhe unë këtu po të mbyll. Eri, po pra po dhe fjala është e jotja, vazhdo ti, okay? Përshëndetje të gjithëve, më quajnë Eridan Kellici, jam psikologe, psikoterapeute, sistemiko-relacional, të paktën kështu e quajmë në Itali. Pak të mas zërin e ri se nuk të ngjoj, okay? Okej. Edhe i herë ta përsëris edhe i herë. Okej, kështu mirë. Përshëndetje të gjithëve, më quajnë Eridan Kellici dhe jam psikologe, psikoterapeute, sistemiko-relacionale, ose të paktën kështu e quajmë në Itali. Është një qasje që merret me familjet, që merret me sistemet. Do me thënë, njësia jon e kurimit është familja. Nga vjen dhe ku lind kjo qasje, është lind në Amerikë, si shumica e qasjeve përveç se asaj psikoanalizës, lind në Palo Alto. Në San Francisco me psikoterapistët më të mëdhenj të saj, siç mund të jenë Václavic, mund të jetë Minushin, Halley, Batson e një sër të tjerë që në këtë moment nuk më vjen emri. Dhe të cilët u munduan të japin dhe të krijojnë diçka të re në vitet 60-70. Kam patur influencat e tyre, kjo qasje ka influencat e tyre si nga Gestalt, që njëkohësisht po lindte, ka influencat e saj nga psikoanaliza mbi të gjitha, ku të gjithë interpretimin e botës së brendshme psiqike e marrim nga ajo. Por mbi të gjitha kishte nevojë për të krijuar një identitet. Çfarë donin psikoterapeutet e viteve 60-70 ishte të kishte një identitet. Çfarë ishte ky sistemiko-relacional, me çfarë merrej, kush ishte objektivat e kurrës së saj. Të gjitha këto avash avash u konkretizua në kohë, duke kuptuar që pas shumë vite shkërkime e tjerë, sistemiko-relacional ka të bëjë me njësinë e kurrës që është ajo e familjes. Ishte shumë inovative për vitet 60-70, sot më është bërë diçka normale të kurosh familjen, sidomos në një kontekst amerikan, pak më ndryshe në kontekstet italiane apo dhe shqiptare ndoshta. Vjen në Itali pak a shumë në vitet 70-80 e sjellin figure të rëndësishme të psikoterapisë italiane, siç është profesor Luigi Cancrini, siç është Palancini në Itali, ajo ka krijuar dhe ajo krijoi edhe disa teknika specifike sistemiko-relacional. Luigi Cancrini ka punoi dhe ka punuar shumë me varësitë dhe në shumë aspekte të tjera. Dhe kush ka qenë profesori im ishte Francesco Colacico, ai që na mësoi këtë qasje. Trajneri juaj apo jo, Eridan? Unë them drejtën, është ajo që unë u dashurova shumë mbas metodologjisë, ku e shifja unë veten time. Nuk dija ta shifja veten time si psikologe ose psikoterapiste e ardhshme, se jo në kurimin e familjes. Po. Gjo, në thua pak po dhe e cila po ka qenë me fjalë ajo me formimi eri, se në base kush me fjalë teknike din apo jo. Si me fjalë nga psikologjia në psikoterapi, në shkolla, formimi, idetë tua, apo? Duhet të filloj nga një element shumë i rëndësishëm për
emigrantët. Ne jemi emigrant, do ngelmi emigrant edhe pse jemi nga 20 vjet në Itali. Kjo ka qenë motivi pse unë shkova dhe studiova në Itali, ishte largimi dhe evolimi, indipendenca ime ndaj vendit dhe familjes time. Studiova psikologji sepse ishte vetmja fushë në cilën e shifja veten shumë kohë më përpara. Doja të bëja aktore, po nuk u dha mundësia, kështu që vazhdova psikologjinë. Në ime që nga me fjalë për muzikë, po e kalova në Po, nga mbi që su bëm aktore valltar, do bëhemi psikolog. Po, artiste jemi, po artistë në bazë të shpirtit. Po, eksakt. Është e qartë, artist të shpirtit e artist të mendjes. Përveç se batutave, u futa në shkollën kam studiuar fakultetin e psikologjisë të La Sapienzës, 5 vjeçar i rëndësishëm për jetën time, me shumë eksperiencë. Pas kësaj u detyrova të bëja një vit praktik, nga që ligji italian të kërkon këtë gjë, dhe mbas kësaj provimin e shtetit, për cilin në atë moment, mbas diplomimit, mbas praktikës, merr titullin dhe mbas provimit, kalimit të provimit, ti merr titullin psikologe. Pra bëm pjesë në urdhrin e psikologëve të Italisë për sa i përket Lazios. Përveç kësaj e ndjeja veten të pa të realizueshme, do me thënë që nuk kisha arritur në atë pikë të duhur të profesionit tim. Kështu që vendosa të marr një rrugë specializimi. Përpara kësaj, ndërkohë që unë bëja praktikën e detyrueshme nga shteti, bëra edhe një master në kriminologji për një formim më të mirë. Pra, Eri, mund të themi që si psikoterapeute sot, si mas teje, nga mi fjalë nga qasja jote sistemike familjare, neve në Shqipëri për në Ballkan, mund të quajmë terapi familjare, sepse njihet po më shumë si terapi për familjare. Si mas teje, të cilat janë me shumë pikat e forta pra për të kësaj terapie, sidomos për shoqërinë tonë shqiptare. Kjo do të ishte për së mesme pyetja me fjalë vizitimit tonë. Si mas teje, sot, për të cilat janë ato pika për të forta që mi fjalë qasja jote ka, e të cilat janë mi fjalë sfidat për shoqërinë tonë e shqiptare sot. Pyetje të rëndësishme. Doja të përfundoja pyetjen që më bërë më përpara, pas masterit bëra shkollën e specializimit. Po pse pikërisht këtë shkollë? Shkolla e specializimit zgjati 5 vjet. 5 vjet në të cilën 3 vjet kanë qenë praktik gratis, të detyrueshme, përndryshe. Do me thënë, bëm punën, kam pata fat që të bëja vërtet psikoterapistën dhe jo atë që fotokopion të letrat e dikujt tjetër, kështu që u formova gjatë kësaj shkolle dhe shkolla që unë bëra më dha mundësinë vërtet të një formimi të mirë. Për sa i përket kësaj qasje për Shqipërinë, ja me mendimit që është një qasje e nevojshme për mentalitetin shqiptar. Pse kjo? Sepse ne jemi dhe sot e kësaj dite në 2020-ën e theksoj vitin sepse është diçka me pesh kohore, historike, kemi një trajt mendimi, kemi një formim mendimi shumë patriarkal. Do me thënë, kultura shqiptare, kultura maqedonase, duke patur një ndikim shumë të fuqishëm turk, por akoma dhe më përpara, duke patur një rrjedhoj historike si që është kanuni, mbetemi shumë të lidhur sipas traditave. Të kesh traditë është gjë e mirë. Të vazhdosh një traditë jo shumë funksionale për brezat e ardhshëm, ka diçka që nuk shkon. Nuk janë traditat në vetvete që janë të mira apo të këqija. Traditat na japin një identitet, por kur këto tradita çojnë në çrregullime, në shqetësime mendore, fizike, shpirtërore për brezat e ardhshëm, ja që duhet bërë një ndërhyrje. O duhen transformuar, o duhen hequr.
Mendoj që për një kulturë shqiptare të marrim në analizë dhe në kurim familjen, do të thotë që të marrim një thelbin dhe qelizën themelore të kulturës shqiptare. Kjo sepse familja ka një barë të jashtëzakonshme. Dhe duke ndryshuar ose të paktën ndryshuar është një eufemizëm shumë i madh për një ndryshim të madh, por të paktën në qoftë se ti mendon që mund të ndërhysh në nivel familjar të një shqetësimi të një personi, do të thotë që ti po vën një presje në një mentalitet shumë të zgjeruar. Kjo çfarë do të thotë? Do të thotë që ti po vën në krizë një sistem mendimi që deri tash ka mbizotruar. Është e mundshme, nuk është e mundshme, varet se sa njerëzit kanë dëshirë të ndryshojnë. Jo, isha duke reflektuar me vetën time. Mirë, se unë për shembull jam marrë me traumën, me gestaltin, me gestalt terapi dhe me traumën. Edhe faktikisht ne punojmë edhe më shumë me individin e traumatizuar. Ose për shembull me një person që ka një atak panik ose një varësi po dhe tjerë. Me fjalë po dhe në çastin familjare, përkundërsi, si është intervenimi? E them se për shembull duhet të intervenoj mbi një atak panik, mbi një depresion, mbi një varësi. Po punohet po vetëm me fjalë personin apo si koinvolvë vetëm gjithë familjen? Të flas për eksperiencën time. Kam eksperiencë në varësitë e drogës, të lojës së kumarit apo të substancave të tjera. Varësia është një nga problematikat më të rëndësishme që u shfaqën shumë dhunshëm në një realitet shqiptar. Kam parë, domethënë, nuk është se nuk ka qenë droga e paraqitur edhe në kohën përpara viteve 90, në kohën e Enver Hoxhës, po ka qenë shumë e izoluar si fenomen. Në viteve 90 droga hyri siç hyri çdo gjë shumë vrollshëm dhe në mënyrë shumë të pak kontrolluar, dhe mori shumë aspekte dhe domethënie të rëndësishme për shoqërinë dhe për individin shqiptar. Kur ne ballafaqohemi me një person që është i droguar, shpesh herë edhe në Shqipëri po bëhen të njëjtat hapa siç kanë qenë më përpara këtu në Itali apo dhe në Amerikë. Disa hapa që jo gjithmonë janë efikase. Për shembull, bëhet hapi i marrjes së metadonit, sepse duke menduar që ti do të heqësh dëshirën e drogës, metadonit të ndalon këtë dëshirë. Pra, çfarë bëhet teknikisht? Spostohet dëshira nga një drogë, nga një substancë në një ilaç. Ndoshta është më funksionale, por në qoftë se ne nuk kemi një ndërhyrje psikoterapike, atëherë nuk po bëjmë asgjë. Thjesht po bëjmë një çiroto, s'më vjen emri në shqip, një plagë. Një nga gjërat e tjera që bëhet është të vihet personi në një strukturë kontrolluese, por që e ndihmon atë për sa i përket varësirës. Duke vënë shpesh herë më është ndodhur të dëgjoj profesorët të mi kur thonin po, persona të droguar që futeshin në burg, ata çliroheshin nga droga. Është e vërtet, pyetja e parë që bënim ishte, profesor, po këto kur dilin nga burgu, çfarë ndodhte? E njëjta gjë përsëritet. Pse? Sepse nuk ishte thjesht, ndoshta në burg ai kishte bërë edhe një perkorso terapeutik, nuk po flas për Shqipërinë, po flas për Italinë në këtë rast, por kthehej në një kontekst social, familjar, që nuk bënte çdo gjë asgjë tjetër, vetëm se përforconte ato mënyra të sjellurit të vjetër. Pra, Eri, me sa po kuptoj puna që është konteksti, pra, me sa po kuptoj unë është konteksti që bën ta persona që të veprojnë me ato veprimet, mund të themi, disfunksionale, apo jo? Është pra me një fjalë, Eri, konteksti disfunksional që terapisti familjar duhet absolutisht po. Dhe pra fokusi terapistit familjar është
të ndryshoj Marrëdhënia. në base kontekstin, kjo është ideja. Unë ndryshoj, jo, i re në pikë, i re në pikë objektivit. Është e vërtet, ne çfarë duam të marrim në analizë dhe çfarë kurojmë, nuk është thjesht individi i cili ka simptomat dhe aty do ndërhysh, sepse për ndryshe ai ka nevojë për ndihmë për këtë dhe do ndërhysh në atë aspekt. Pse jo? Por mbi të gjitha ne ndërhym në marrëdhëniet jo funksionale që ky person ka. Ky person ka marrëdhënie funksionale që sepse nga këtu niset gjithë filozofia që shkon mbas qasjes sistemiko-relacionale. Ajo që ne na bën të ndihemi keq nuk është vetëm, edhe këtu dua ta theksoj, nuk është vetëm një percepcion i gabuar, një perceptim i gabuar i një realitetit, por janë dhe marrëdhënie jo funksionale që kanë lindur nëpërmjet caregiverit, kujdestarit atë, nënës tonë, babait dhe familjes së tërë. Ka raste dhe çfarë është më palpabile dhe është një gjë shumë e rëndë, është kur nëna shkon dhe injekton drogën djalit. Është një rast, janë raste konkrete, rastet që kanë ndodhur vetëm e vetëm për të parë një kontroll, por siç shihet ky është një shembull ku sistemi nuk funksionon. Nuk është është qartë që në qasjen tuaj familjare flitet shpesh për familje funksionale dhe familje disfunksionale. Erikot, për kuriozitet, cila është dhe një familje funksionale? Dhe cila është një familje disfunksionale? Nga për fat të keq nuk kemi pamja juaj apo jo? Për personal. Cila është? Nuk ka një gjë të ndarë me thikë. Kjo është, domethënë, ka familje që ku duket familje që është funksionale, jo funksionale në mirëqenien e fëmijëve, në mirëqenien e çiftit, në mirëqenien domethënë, kur të gjithë elementet e saj janë mirë në çfarëdo lloj faze të jetës, atëherë kjo familje është funksionale. Fëmijët rriten të qetë, pa probleme, shumë probleme, sepse jeta kjo është. Por pa shumë probleme psikologjike, çifti arrin të përballojë gjithë kërkesat e jetës, si çifti bashkëshortor flas, pavarësisht se janë të martuar apo jo, apo çifti prindëror, që janë dy gjëra, domethënë janë të njëjtat person me dy role të ndryshme. Por kush është kjo familje? Ndodh, dhe në 90% të rasteve është kjo që ndodh, që një familje mund të funksionojë mirë në një fazë të jetës, por nuk arrin dot të përballojë në mënyrë funksionale një tjetër fazë e jetës. Për shembull, mund të jetë një fazë jete ku fëmijëria, domethënë, kërkesat ndaj fëmijës së vogël dhe adoleshentit, pse jo, arrin të përballojnë, por në momentin kur jeta kërkon që ky individ të lërë çerdhen, dhe kjo shtëpi fillon të jetë bosh, atëherë krijojnë probleme. Pambarësia nuk është, për shembull, për një familje X, nuk është një gjë e mirë. Kjo është tipike shqiptare. Pra, të cilat janë sipas teje sfidat që gjithë shoqëria, po them në botë, po dhe më shumë edhe neve, shoqëria jonë shqiptare ka përpara si sfidë sot? Sfidat e shqiptarëve janë çik shumë të mëdha për sa i përket shoqërisë tonë, sepse shoqëria jonë ka nevojë për një rritje kulturore, për një rritje mendore, për një rritje shpirtërore. Nëse të vazhdojmë të mendojmë për mbijetesë dhe të funksionojmë për mbijetesë në këtë, sidomos në një moment kritik siç është ky i tanishëm që po jetojmë me koronavirusin, dhe ne po jetojmë një jetesë në këto ditë, në këto javë, mbi jetese, nëse kjo vazhdon për shekuj me radhë, atëherë do ketë diçka që nuk mund të funksionojë. Atëherë unë do mendoj se si të mbijetoj dhe nuk kam kohë më për të menduar për kulturën time, për gjendjen time, për evolimin tim si person, për lirinë time. Normal. Sepse gjithçka hapet dhe mbyllet në ndjenjën time se sa dhe se si unë mund të jem e lirë. Nëse jam shumë e lidhur mbas dogmave, mbas një kriteri kultural e moral që do të më
japi mua një çmim si person, atëherë liria është gjithmonë e lidhur brenda këtyre kufive dhe më tërheq mua më mbrapa. Kjo është shumë e theksuar në realitetin shqiptar. Çfarë dua, çfarë dëshiroj që Shqipëria të arrit të mendoj që jemi në gjendje sot të furnizojmë shpirtin ton, mendimin ton dhe ndjesinë e të lirit. Kjo si në Shqipëri si në Maqedoni. Në 2020-ën nuk mund të na udhëheq më ndjenja e fajit apo e turpit, sepse kemi nevojë të jemi si gra, dhe unë si feministe që jam dhe ndihem, të më udhëheq ndjenja e turpit, sepse unë kërkoj një pavarësi ekonomike, shoqërore apo tjetër. Në qoftë se do arrijm të japim këto vlera personit, atëherë diçka do ndodh. Jo, po thoya që ke prekur me të vërtet thelbin e kulturës të grave mbase në Shqipërinë e Maqedonisë, turpi edhe faji. Janë dy mund të themi klaster që shpesh shumë herë për mua që shkoj po dhe bëj trajnime në Shqipëri, Maqedoni, në Kosovë, shoh gjithmonë tek me fjalë në femra shqiptare, qoftë ajo maqedonase, kosovares me tjerë, po shqiptar janë, se neve gjithë Shqipëria madhe ajo është, edhe ke prekur me të vërtet me fjalë në thelbin e mbase sfidës që kemi si kulturë neve comme shqiptar, që është evolimi mbase ja shumë i fjalës me gruas prapë dhe me fjalë femrës, që të rritet po dhe sa më tej, po që të kaloj po disa kufi, që deri sot akoma janë akoma, mund të themi që closed, mund të themi që janë akoma të me fjalë të mbyllur. Kjo është. Sigurisht. Ne, për nuk e di, diçka tipo dhe për ta mbyllur vetë, si çfarë më të vjen ty dhe nga mendja, çfarë mesazhe. Nuk e di, një dëshirë. Dëshirë, okay. Së pari doja të falenderoj kushdo që do na dëgjoj, të gjithë miqtë tanë shqiptar, maqedonas apo kosovar, që na kushtojnë një vëmendje, doja ti falenderoja, doja dhe ti uroja, jo vetëm gjithë të mirat, por ti uroja që të kenë gjithmonë një uri për dije, një uri për kërkimin e vetvetes në mënyrën sa më funksionale të jetë. Nga ana tjetër dua të theksoj dhe mendimin që ne si grup i diasporës, ne si psikoterapistë jemi këtu për të dhënë kontributin ton, për të dhënë një dorë, për të dhënë një ndihmë, dhe duke theksuar gjithmonë mendimin që kush vjen tek ne nuk është i çmendur, kush vjen ke ne është sepse do të përmirësohet, do të kurohet, por do dhe të rritet si njeri. Këto ishin urime që doja t'i jepsha kushdo që të na dëgjonte. Besoj se e kanë kuptuar kolegët tanë, me shokët e tanë për dhe miqtë e tanë. Unë të falenderoj me shumë, edhe ne edhe për të dy do të dëgjojmë përsëri për me fjalë librin, sepse në base persona nuk e din që në libri I Movement Integration Therapy është me fjalë për dhe në duart e tua, jemi duke me fjalë një pjesë e fritur, po dhe një pjesë e këtë bërë ti, edhe të falenderoj shumë dhe besoj se kam kaluar 20 minuta me vërtet shumë të këndshme në këto me fjalë ditë kur korona virus po kanë gjithë në karantinë, apo jo, që jemi në kuarantena. Në burg. Po nuk doja dhe... Jo, është një gjendje shpirtërore shumë e rëndë për të gjithë dhe doja të uroja një gjendje sa më të lehtë për ballimin në këtë situatë të gjithëve. Të falenderoj ty për këtë intervistë e dëgjohemi shumë shpejt për sa i përket dhe librit. Perfetto. Jam duke me fjalë